Policia vendore e Shkodrës bashkë me forcat e ushtrisë, ashtu si në gjithë Shqipërinë, kanë zbarkuar edhe në rrugët e qytetit të Shkodrës. Tashmë, në të gjitha sheshet kryesore, rrugët kryesore e kryqëzimet kryesore po bëhen kontrole nga forcat e policisë po ashtu edhe nga ushtria si masa parandaluese ndaj koronavirusit. Të gjitha ata shtetas, të cilët kanë ardhur nga Italia dhe kanë të paktën 14 ditë, nuk duhet të dalin nga shtëpia pa mbaruar kjo kohë e vet karantinimit. Në të kundërt, nësa do dalin, atëherë do të gjobiten me 5000 euro sipas urdhrit të qeverisë shqiptare. Këta policë dhe forcat e ushtrisë kanë mbushur kudo rrugët e qytetit të Shkodrës, duke kontrolluar të gjitha mjetet e qytetarëve që kanë lëvizur gjatë ditës së sotme. Këto kontrole të policisë kanë nisur çmbrëm në Shkodër, ashtu si në të gjithë Shqipërinë, sipas parandaluese ndaj koronavirusit. Kontrollet kanë vjuar edhe gjatë ditës së sotme, duke ndaluar të gjitha mjetet që kanë lëvizur në rrugët e qytetit. Forcat e policisë kanë pyetur qytetarët në rast se kanë qenë jashtë Shqipërisë 14 ditët e fundit dhe kryesisht në Itali. Po ashtu, një pjesë të mirë të atyre që janë kontrolluar nga policia dhe ushtria janë marrë të dhënat në kartën e identitetit duke i regjistruar. Në pyetjet e drejtuara është edhe nëse kanë temperaturë ose shenja të tjera që mund të lidhen me simptomat që e koronavirusi. Po ashtu efektivet kanë këshilluar qytetarët që kanë lëvizur mbrëmë dhe sot dhe do lëvizin vetëm kur ju nevojitet. Një pjesë e qytetarëve e kanë mirë kuptuar, ndërsa nuk kanë mohuar ata të cilët nuk janë shumë dakord me këto masa që sipas tyre janë të tepërta. Policia dhe ushtria nuk kanë bërë tolerime dhe këto kontrolle do të vijojnë.